Tre persona kanë rënë në prangat e policisë së Korçës pasi akuzohen për ndihmë të kalimit të palishëm të kufive të emigrantëve që synojnë vendet e Bashkimit Evropian. Më konkretisht është arrestuar në flagrancë Elton Grabocka, 42 vjeç, banues në Korçë pasi u kap në aksin rrugor Bilisht Korçë, pranë vendit të quajtur Kryqëzimi i fshatit Zëmblak, duke transportuar me mjetin e tij tip Benz në drejtim të Tiranës 5 emigrant të palishëm, të cilve kundrejt fitimit për 100 euro, ju kishin premtuar kalimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Vijon operacioni i koduar Perimetri në Korçë, janë goditur dy raste të reja në fushën e dhënjes së ndihmës së shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit kundrejt shpërblimit. Në prangat e policisë ran tre shtetas të cilët u kapën duke transportuar kundrejt fitimit 10 emigrant të palishëm. Elton Grabocka, 42 vjeç, banues në Korçë, u kap në aksin rrugor Bilisht Korçë pranë vendit të quajtur Kryqëzimi i fshatit të Zëmblak, duke transportuar me mjetin tip Benz në drejtim të Tiranës 5 emigrant të palishëm, të cilëve kundrejt fitimit për 100 euro, ju kishin premtuar kalimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Geldi Tula, 21 vjeç, dhe Negers Mjeda, 19 vjeç, të dy banues në Shkodër, pasi u kapën në lagje numër 3 Pogradec duke transportuar me mjetin tip Volkswagen në drejtim të Shkodrës 5 emigrant të palishëm, të cilët kundrejt fitimit për 800 euro në total, ju kishin premtuar kalimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorive të rrethëve gjyqësore Korçë Pogradec për veprën penale ndihma për kalim të palishëm të kufive kryer në bashkëpunim.